«Δέρι, νεσκάιε τε δέουτ» «Στουδήμε χιστορίκε, ρεθ χιέρ Αποστολίμη τ' Ορθοδόξ» Με αυτορ Αναστάσια Νουλάτος, κρυοεπισκόπη Τιράννας, Δούρσιτ δέηγης Σχυπρίς, προφεσόρε Μέριτους τ' Ουνιβερσιτέτη τ' Κομτάρτα Αθήνας, ανταρντέρυ η Ακαδεμίς Αθήνας. Vepra hier apostolike Bizantinve. Në mes të dhjetë vjeqarit të ty të shekullit të njizet, historiani francez Sim Vekle shkruante, mund të bëjë një studim interesant për hier apostolit Bizantin që tek bashkonsi tan të zbulohet se nuk ka asgjë të rënë në diell, madje edhe në zonat më të largëta ku kanë deportuar misionarët tan. Shumë prej tyre e kanë pranuar ungjillin për herë të parë nga priftërinj bizantin. Edhe pse nuk është kryer deri tani një hulumtim sistematik i burimeve, fatmirësisht zgjerimi i njohjes rreth botës bizantine ka hedhur mjaft dritë në rezatimin e saj shpirtëror. Studiuësit e më vonëshëm nënvizojnë me këmgullje se është mashtrim që të imaginojmë në një farë mënyre e kishën Bizantine të ngrirë në dogmat e saj të plogësht, indiferente ndaj veprimtarisë jashtme. Kundrazi, duhet të shojmë si organizëm për vital me gjallri të jashtë zakonshme që nuk rreshti kur së rezatuar i ndërpopuj i dhujtar për te i kufive të perandorisë, dvornik. Si që edhe do të dali qartë nga ky studim sinoptik, gjatë gjithë jetës e ti mi vjeqare, Bizanti u përkujdes për përhapje në besimit të kryshterë si brenda kufive ndër idhujtarët që kishin betur apo edhe në fiset idhujtare që depërtonin brenda ti, ashtu edhe në vendet i ashtë kufive të ti. Por, në mënyrët veçant, dalojmë dy periuda gjatë të cilave zeli i kjera apostolik shfaqet më i gjallruar. A nga shekulli i 4 deri në shekullin e 6 me kulm aktivitetin e hier apostolik të kryer në kohën e Justinianit. B. gjatë shekullit të 9 dhe të 10 në kohën e dinastisë maqedonase. Periuda e dytë, e cila lidhet me krishterizimin e botës slave, është studiuar në mënyrë të mjaftueshme. Prandaj edhe do të kufizohemi në një prezantim të saj në vija të përgjithshme por periudha e parë, për shkak të aktivitetit të apostolik në zona ku pati shumë përzierje të popullsive, është më pak e njohur. Këtë fazë do ta humbtojmë në mënyrë paksa më analitike. Protagonist të përhapjes së krishterimit në kohët bizantine janë në ratë parë klerik dhe murë të frimzuar, por në shumis në rasteve konkurojnë me këta edhe trektar, princa, diplomat, ushtar, dhe robër të cilët arritën që të ndiznin dritën e kryshterë në vendet ku i qua në rebeshet e luftës. Disa nga përpjekjet, hier apostolike i detyrojnë inisiativës e personaliteteve të frimzura, kurse të tjerat nismave sistematike që mori kisha administrative dhe shteti i Bizantin. Me gjithatë, vetë dhia se ungjili duhet që të mbri deri në skajet e dheotë, Shfaqet më me kthjellësi si tek udhëheqësit e përgjegjshëm fetar apo politik, ashtu edhe tek individët. periudha e parë, shekulli 4 deri të 6. Përpjekja për krishterizimin e idhujtarve brenda perandorisë. Në ditët e Konstantinit të Madh, përhapja e krishterimit brenda kufive të Perandoris mori ritme të shpejta. Me njerë pas transferimit të krye qytetit të Perandoris në Konstantinopoj, shumë pagan dhe judenjë banor të Bizantit u bënd të krishterë, ndërsa në vitet e më vonshme u këthyën në idhujtar të krajinave përreth. Por, idhujtaria brenda Perandoris nuk u më prapsa qëtë u deshën shekuj që të përfundoj vepra e përhapjes e krishterimit është e njohur se Konstantin i Madh nuk e kishte ndaluar tërësisht adhurimin i dhujtar dhe këtë politikë të tij e ndoqën edhe perandorët Jovian, Valentinian i parë dhe Vali. I pari që ndërmori shfuqizimin me forcë të dhujtaris me anë të legjislacionit ishte biri arianist i Konstantinit të Madh, Konstanti. Pasoj i kështu reakcioni për restaurimin e fes antike, indërmar nga Julian Apostati, më vonë Theodosi i math e intensifikoj përpjekjen me forcë kundër i dujtaris. Në vitin 380 në Selanik dhe në 381 në Konstantinopoj, nëzori një dekret me të cilin caktoj doktrina ortodokse e krishterë si e vetëmja fe e shtetit. Në vitin 386, me anë të misionit të autoritetit të pretoriumit, kryeministri Kinigjo, shkatroj tempujt të pagan të Egjiptit dhe të vendeve fqinjë. Në vitin 392, me dekret të ri, ndaloj me reptësi shdoloj shpreje të adhurimit pagan. Me gjitha të karakteristike kësaj periude, është fakti se gjysma e senatorve ishin i dhujtarë. Pasarësit e Theodosit Math e vazhduan luftën kundër idhujtarisë veçanisht Justiniani, ndërmori masa shumë të repta për të shdukur atë. Nalimi i i dhujtarve që të zotronin poste publike, na jep të kuptojmë se sa serioze ishin ende gjurëm të shoqërisë vjetër në epokën e ti. Betje i dhujtarësh u ruajtë në vendet të larkëta, deri në shekullin e 7 në mani të Peloponezit, deri edhe në shekullin e 9. Faktet e mësipër me të regojnë mjaftë qartë se edhe për shumë shekuj, pas dekretit të Konstantinit Maf, egzistonin mjaft vatra i dhujtare brenda shtetit, të cilat rezistonin me kokëfortësi dhe përpasoj tereni për hjera postullim, ishte i vështirë dhe shtrijej në i front të gjerë. Shumë nga etrit e kishës shfaqen një interesim të veçantë si për krishterizimin e i dhujtarve, ashtu edhe për grupet më të vogla të atyre që nuk besonin të krishti, të cilat ndodheshin në periferit e tyre, sepse e dinin se këthimi në kryshterim nuk mund krye i me antët dekreteve e legislative, por me predikimin e ungjilit, injektimin e frymës e re të kryshter, me shemullin, me pranimin e ndërgjeshëm të të vërtetave të besimit. A. Nga kjoj aktivitet kjer apostolik, po përmendim disa figura karakteristike. Shën Ilarioni nga Gaza, ushqua si hier apostull kryesor midis i dhujtarve të Palestinës. Pas studimeve në vend lindje, a i shkoj për të vazhduar mëtej në Aleksandri ku u lidh me të kryshter të atyshëm e në vazhdim me shën andonin. Undikua thelsisht nga figura e asketit math dhe e endohi në shkretë të tirë. Më vonë, u këthyje në Palestinë dhe vazhdoj asketizmin e tijë. Ilarioni u thelluan në shkrimin e shenjtë dhe u transmetonte të gjallë fjalën e Perëndis atyre që e vizitonin. Midis tyre kishte edhe shumë i dhujtarë të cilët në ndikimin e personalitetit të ti të shenjtë dhe të zjartë prënunin dritën e unjilit. E si shkruan jeronimi, nga gjokësi i ti, duke i si kur shkëllqende një flakë dhe nga syt i dilin shkëndia. Më vonë, Ilarioni shkoi në Gaza dhe themeloi manastirin e parë në Palestinë, kryesisht si qendër të aktivitetit të hier apostolik. Synimi i tij ishte që të sillte murgjit që e pasonin dhe kishte rreth 2000 në kontakt me botën për reformimin e saj shpirtëror. Me të vërtetë, ndikimi i manastirit të tij ishte shumë i madh dhe me rëndësi. Shumë vet nga vethalia i dhujtare që ndodhej për rreth manastirit përqafuan krishterimin. Midis tyre ishte dhe familja e historianit kishtar Sozomeni dhe e Alafionit, që nëzori dhe hira posu i të rëndësishëm midis i dhujtarve. Fshatra të tërat provinsës, si edhe Arab në manë të shkret të tirës e kadit, u futën në kish për mes i Shemullin e ti e ndoqën më pas edhe shumë murqit të Palestines, si shën Haritoni dhe shën Silvani, i cili themeloi edhe një manastir si qendër kier apostolike pran manastirit të Shën Ilarionit, që ishte shkatruar. Kontributi i murgjërve dhe i manastirëve në përhapjen e krishterimit midis popullsive i dujtare është i pallogaritshëm, edhe pse faqet e kësaj përpjekje më së shumti mbeten të panjohura. Dhe pa dyshim, ideja që ka qarkulluar ko pas ko e se murgëria dhe kjera postulimi janë gjoja një bashkërendimi i kryshtërimit për enimor, mund të karakterisohet vetëm si një mos njohje e historisë. B. Nga aktiviteti hjerë apostolik i episkofve, i kryer midis idhujtarve, dhujtarve, javlend për mendet në veçanti a i veprës së shën Johan Gojartit. Si pres viter në Antioquii, Ashtu edhe kryepiskopi i Konstantinopolis, mes shecimeve të shumta, Ky apostull me zell egumenik, gjithmonë prirej nga dëshira e zjartë që i dhujtarët të ktheheshin në të krishterë. Dhe për të kuptuar më qartë vështësitë mëdha me të cilat përballeshin hera apostullët e krishterë në disa zona të Perandorisë Bizantine, mënyrën se si ata vepronin, por edhe dëshirën e zjartë të Shën Joan Gojartit për hera apostullimin po përmendim në mënyrë analitike me bazë letrat e ti, ato që lidhen me hjera postullimin e Fenikës. Në fundin e shekullit të katërt, shën Johan Gojarti, duke mësuar ceremonit që bëshin për demonët në Fenikë, mblodhi asketë të zjartë plot me zelë kjojnorë, i pa isi me ligje për andorake dhe i dërgoj në vendet i dujtare të kultit. Por, i dujtarët i sulmuan hjera postuit dhe shkatruan kishat e banesat e tyre. Gjatë viteve 405 dheri 406, rezistenca i dojtare arriti kulmin, shën Johan Gojarti, pa pyetur për mundimin e ti personal, bëri gjithshka për të fuqizuar kjera për me njerës të frimzuar dhe me ndihmë konkrete. Në gushtin e vitit 404, të mërkur në muajt panem, duke qenë gati që të nisej nga Nikea për në vendin e largët të internimit, i shkruan presbiterit Konstant, i cili me sa dukej, kishte përgjëjsin kryesore në kjera postullimin e Fenikës për ta fuqizuar atë. I lutet që ta informojë vazhdimisht dhe sa më shpesh për e surin e punës dhe me gëzime njofton se arriti që të binte një asket i cili bënd të jetë murgërore të mbyllur që të vinte në Fenikë. Interesimin e mahnitëshëm të gojartit e konstatojmë më qartë duke studuar letrat e ti që dërgonte nga internimi, në hidrim dhe në sprov e në vetmi kur jetonte në kaukaz. Me delikates, por edhe me këmgullje i lutë miqët e ti të pasur që të nikmojnë në kjera postojt. Pjesa më e madhe nga furnizimet që i dërgojnë shkon për ta. Diogeni i pasur nga Antioquia i dërgoj me afraatin besimtar disa dhurata. Në fillim kundështoj, por më pas i pranoj duke e lutur diogenin që t'i lejon të afraatit që t'u aqon të hjera postuive të fenikës, njëkosisht duke mobilizuar edhe njerës të tjerë për që të binte klerik të aft për të ndikmuar personalisht në hjera postudimin e idhujtarve. Për këto, Të admirojnë e të lumë të rojnë pareshtur, se edhe më parë në dërgove murgjë, i shkruan prezviterit Nikola, dhe se edhe tani, duke qenë në vëshqysi, jo vetëm që nuk i tërhoqi ata, por edhe i nëzitët të qëndronin aty, duke u usiel si mjek dhe utheqës i shkëlkyrë shpiltrash. Dhe, e mbyllë letrën, duke e lutur, ta mbu shte fenikën plot me burat rima, dhe ata që rrinë aty, ti mbështes mbështeshte sa më shumë. Interesimi i ti tij mbetet për herë të madh me gjithë përkeqësimin e shëndetit. Karakteristike vëshësive të punës hier apostolike në Fenik, por edhe e zellit të Gojartit, është letra që u dërgon prezbiterëve dhe mundjve që të katekizojnë Helenët. Rezistoni, ngulni këmb, sepse askujt prej jush nuk do t'i mungojë gjë, por edhe do të shijoj bollokun e gjërave të larta, qoftë në veshje apo në këpucë, qoftë edhe në ushqimin e vëllezërve. Edhe ne të ndodhur në këtë hidrim e sprov dhe duke jetuar në vetmine e kaukazit, gjithmonë mund të regojmë për kujdesje për punët tuaja, që edhe ju të shikoni i shmëri edhe më të madhe, sa o takon gjërave të domëzdoshme të cilat i ofronë se cili. Pra ju lutem, as gjë të mos ju friksoj, por letë kemi shpresa më të mira për gjërat. Gulmimi i tij, mbushur me dashuri, bëhet një përgjërat e vërtet kur shkruan dhe i lutet disa klerikëve shpresëtar që të shkojnë pa humbur kohë në vendet e tjera apostullimit. U a kërkon këtë fakt si nder personal që do ta leksoj te i mase. Nëse e mësojmë se u vendose atje, i shkruan priftit Gerontio, me mendimin se do të bësh gjithë shka dhe do t'i vua të gjitha për hirtë të shpëtimit të shpirtrave të ndodur aty, nuk do të mendoj se banoj më në këtë shkretë të tirë falë kësaj kënajsijet madhe që do të më bësh të ndjej. Apostullimi i Fenikës u përbalë me shumë fazat vështira. Erdi të këne dhe përsëri shkoj në të këqiat e Fenikës, sepse u shtua mania e helenve, këta plagosën shumë morgjë e prej këtyre disa edhe e evdikën, ishkruan priftit e rufinë. Nevoja për ndihmës është shumë e madhe dhe urgjente. Prandaj edhe gojarti me këmbgulje e nxit klerikun dinamik që të braktis manastirin e tij dhe të rend për ndihmuar hier apostullimin. Mos u shqetëso për asgjë, as mos e lër për më vonë, por shko sa më shpejt. Shpejto. Mos u shqetëso për të tjerat. I premton mbështetjen e tij të plotë dhe të vazhdueshme. Nuk kemi rënë kurrë në qetësi, por nga vetja dhe nga të tjerët, nëse duaj, kemi bërë gjithçka dhe me mira herë edhe në Konstantinopoj kemi dërguar lutje dhe përfundon. Dhe pse lipsanet e martirëve të shenjt, mos u shqetëso, më njëherë e dërgova Zotin tim, priftin besimtar Terentin për të Zoti im, episkopi i Otrion i Arabisojt. Ai pa dyshim ka shumë lipsane. E kështu brenda pak ditësh do t'i dërgojmë ty këto në Fenik asgjë prej këtyre nuk ka për të të munguar. Të gjitha sa kërkon do të të përmbushen me gjithë dëshirën. Shpejto që të ambarosh që e kishave para se të vidimri. Dhe vërtet, Rufini duke zhvilluar një aktivitet metodik dhe me mbështetjen financiare të gojartit, rindërtoj kishat e krishtera që kishte shkatruar persekutimi i dhujtarve dhe i stabilizoj pozitatet krishterve. Që nga joko, krishterimi bizotroj në fenik. Nëse do të marim parasysh që ky interesim mahnitës për hir apostullimin shfaqet nga një kryepiskop i internuar në ditë aq kritike për kishën e Konstantinopolis, e kuptojmë më së miri se si ndiej gojarti për hir apostullimin. Asnjë epok, sado e vështirë që të jetë për kishën si rezultat i problemeve të brendshme, nuk mund konsiderohet e papërshtatshme për zhvillimin e aktivitetit apostolik mes popullsive jo të krishterë mposhtja e i dhujtaris si brenda ashtu dhe jashtë saj, është detyrimi pare e shturi kishës dhe shpre gjallërin e saj. Hjera postulimi midis popive i dhujtartë për anoris Bizantine vazhdoj për një kohë të gjatë. Perandori Justinian gjatë viteve 522-561 i caktoj e episkopit monofizit Joanit i cili njëhet si Joani e Fesit që të punon të si hjera postull në disa krajinat saktuara të azis vogull ku kishte i dhujtar. A i arriti që të të rihte në besim 70-80.000 paganë, dhe për këtë arritje u quajt qekani i paganve. Studimi i historisë Bizantit të shekujve 4, 5 dhe 6 të regon se sa shumë këmgurse dhe e gjallë ishte vepra hjera apostolike, brenda perandorisë për tërheqen e popullsis i dhujtare në kishë. Doqët, përpjekja për, për kryshtelizimin brenda perandoris në shekujt e 4 dheri të 6. Pjesë e temos vepra hier apostolike e bizantinve, mar nga libri derin skajet e dheut, studime historike rreth kjera postudimit orthodox, me autor Anastasia Janulatos, kry episkop i tiranës, dursit dhe de deri, i gjithë profesor emeritus të Universitetit Komtar të Athines, anëtar nderi i Academis së Athines. Pjesa Innend.